Live from Tirana. Live from Tirana. Jemi në Live from Tirana dhe jemi me Niko Komani këtu. Hello. Që po na thot se si të vishemi. Por pak a shumë këto trendet i morën vesh, i kumtuam, mund të kemi lënë ndonjë pa thën, po tendin të feruarin. Po, ti gjen vet. Gothic romantic. Go, okay, më fal çfarë. Gothic romantic. Pra, është ngjyra e zezë, preferohen të vishën tip Wednesday. Okay, pra, fustane të mëndafshit, të shoqëruar me dantel, me rripa të holl, me fjongo apo fustane të zeza me jaka të bardhë dhe fjongo të zinj, pra me dëshirë për vrasje apo jo, kjo s'është pjesë e trendit. Kjo është personale. Me piranja në duar? Kjo është personale, është personale. Okej, domethënë piranjat nuk është se janë aksesori domosdoshëm për të arritur gothic romantic. Jo, po vrasja po. Nice, super. Çfarë kombinimin e dy, e thash është par binjaku jor. E, të lutem shumë. Por, përveç trendeve dhe të gjithave, neve shumë shpejt kemi edhe premierën e filmit. Me si po e pres. Dhe un, premierën e filmit të kuadër dashurisë, po halli yes. Im kryesor është çdo vesh aty. Kështu që të lutem erdhë sa këshilla çfarë të veshim në një premierë filmi kaq të madhe sa çdo bëhet. Tani premierë ku ama? Të bëhet premiera në datën 9 tek Pallati i Kongreseve. Bravo, se ka, domethënë gjithmonë duhet dim edhe vendin ku do shkohet, se është tjetër gjë të shkosh në Cineplex. Që për mendimin tim është një kinema dhe mund të shkosh shumë easy going akoma dhe me jeansë në premierë. Jo. Jo. Okay. As në premierë as në ditë normale mendoj. Por me që është Pallati i Kongreseve mendoj që nuk duhet të ketë ekzagjerime të mëdha, pra fustane të gjata, fustane të fryra, sirena edhe mbretresha. Ato që janë kokë kë me xixa. Me kështu me gur, mfal, të po, xixa. Po, se me xixa atë po mendoj që mund të jetë një fustan i shkurtër për shkakun me xixa, tepër diskret, edhe pse mund të jetë i tërë me xixa, mund të jetë i shkurtër, mund të jetë minimal, mund të ketë nga këto aksesorë që sapo përmendëm në ngjyrë metalike. Okej. Okay. Tjetër, përveç se sugjeroj kostume oversize, kostume të lirshme që të jenë sa më rehat, u sa mirë të them vllajt pra. Ja marr si. Është dobësuar vllajt. Po prapë, nuk është më dobët se unë. Okej. Sugjeroj gjithashtu për femrat të veshin nga këto fustane që është edhe koha perfekt. Që mund të veshin thjesht si për një xhaketë në shpatulla, nga këto fustanet e mëndafshit të gjata që janë klasike, janë minimale, janë për të gjitha orët, edhe ato mund ta veshin edhe para ditës me një palë atlete, po sugjerohet me një palë sandale me rripa të holla, pra që të duket sa më elegante veshja dhe ato mund të shkojnë edhe me një fustan të zi. Thjesht mund të shtojnë elementet e aksesoreve, pra mund të jenë aksesore që shkëlqejnë kputë edhe nuk ka nevojë për ekzagjerime apo një veshje specifike apo tepër wow. Po se yjet do jenë ata që kanë qenë pjesë e filmit, jo njerëzit që thjesht do vinë të shohin. Ja, prandaj të thash, me që është Pallati i Kongreseve mendoj që duhet mbahen pak, por jo të ekzagjerojnë, nuk është një mega event ndarje çmimesh, është një film, por prapë do të jem brenda rregullave se është ambienti serioz. Po nëse unë nuk dua të vesh kostum, çfarë mund të vesh? Se po çaj hallin tim tani. Atëherë ti mund të veshësh një pal pantallona. Serioze? Jeansë. Okej. Okay. Të zeza. Okej. Okay. Të gjeta këtu, ha? Mhm. Një këmishë të bardhë dhe një xhaket në ngjyrën e jeansit apo një xhaket blue navy që është dhe në mod, blue navy e errët, pra që është ajo bluja tepër e errët që ngjason tek zeza. Okej. Dhe jete për okay me një palëkpusë të bardha. Dhe je perfekt. Do të thënë tek misha mund të vesh, mund të mbash dhe të zezë, të jetë total look easy. Jo, se ka thënë Anna Winter, mos të vishësh asnjëherë nga kokat e këmbët me të zeza, kështu që ndjek këshillën e asaj. Miranda do më thënë është out. Nuk e Diana Winter e ka thënë vetë në një intervist të Vogue 73 Question që që do ishte diçka që nuk do vishje kur është black head to toe, pra me zeza nga kokat e këmbët. Pra ti mund të vishesh dhe të shtosh elemente me ngjyra, aksesore me ngjyra, të vendosësh shaje, gjëra, spila të mëdhaja. Një pankartë që shkruan jam këtu. Jam këtu. Ose. Edhe ai është aksesor. Po me të zeza do sugjeroja për ti rën vesh kurt, por për të qenë brenda le të themi kornizave. Po më e di që po më thuaj që thjesht bie ca kile në fotot që do dalin dhe në për video. Jo, mëse tani ekziston FaceTune, FaceApp edhe këto gjëra të rregullohesh, po. E të rit merrem ato, unë s'kam kohë. Jam me dy punë. Të lutem shumë. Niko, unë doja të të falenderoja shumë që erdhe sot. Faleminderit un, sa më bë të hënën time
edhe më të bukur se ç'ishte. E niste javën mbar, më mbar nuk ka ku të shkojë. Absolutisht. Vetëm ose mund të shkojë gjithmonë më shumë. Tani do të përcjellim faktikisht me këngën më të re të shoqes tënde. Dhe ju them se ju të dëgjoni këngën më të re të bashkëpunim të Roneli Ajatit dhe Fifit dhe kjo hajde është Hajde Shpirte. Shumë bukur e kishe veshur Ronelin by the way të kjo. Thank you.